rrug të kundërta, ajo e të drejtëve dhe ajo e të pabesëve. Lumnjeriu që nuk ecë si pas këshillës së pabesëve, që nuk ndalet në rrugën e mëkatarve dhe nuk ulet bashkë me tallësit. Por që gjen kënaqësinë e ti në ligjin e Zotit dhe që mendon thellë ditë e natë mbi ligjin e ti. Ai do të jetë si një pemë mbjellë gjatë brigjeve të ujit, që jetë frytin e ti në stinën e ti, dhe të cilit gjethet nuk i fishken, dhe gjithë shka bën do të ketë në barësi. Të tilë nuk janë të pabesët, janë si byku që era e shpërndan. Pra ndaj të pabesët nuk do të përballojnë gjykimin, as më katarët nuk u vendin e të drejtve, sepse Zoti një rrugët e të drejtve, por rruga e të pabesëve të çon në shkatërrim.